الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله فالندريمت i përkasin vetëm Allahut të madhëruar për çdo mirësi që na ka dhënë pashë Allahut dhe bekimet e tij që ofshim i profetin ton Muhamedit alayhis salam. Forma e marrjes së abdesit. Në fillim të abdesit përkujtojmë Allahun e lartësuar, themi bismillah me emrin e Allahut fillojmë. Pastaj lajmë duar tre herë. Duhet t'i fërkojmë me ujë gishtat mes tyre, më pas fusim ujë në gojë tre herë. Një pjesë të ujit e fusim gjithashtu në hund dhe shfryejmë e nxjerrim atë sërish tre herë, më pas lajmë plotësisht fytyrën tre herë. Duhet uji të përfshijë të gjithë fytyrën, prej veshit të djathtë deri në veshin e majtë dhe prej sipër ballit deri në fund të mjekrës, pastaj lajm duar tre herë nga majat e gishtave deri tek bëryllat. Fillojmë me dorën e djathtë, pastaj me dorën e majtë. Më pas fshijmë kokën me dorën e lagur një herë e fillojmë fshirjen e kokës nga para deri në fund të flokëve, në fillim të qafës. Pastaj kthejmë sërish duart nga prapa, nga fundi deri në fillim të flokëve. Mundet të mjaftohemi vetëm me një fshirje nga para deri në fund të flokëve. Më pas fshim me duart e lagura veshët nga brenda dhe jashtë një herë në vijim të fshirjes të kokës, pasi fshim kokën, fshim dhe veshët me të njëjtin ujë. Pastaj lajm këmbët deri në kyçet tre herë e fillojmë me këmbën e djathtë fillimisht, pastaj lajm këmbën e majtë. Kjo ishte forma e abdesit. Elhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah.